Pra, nuk është hera e parë, është e keni kryer dhe më herët të shpërndani dhurata të tilla. Po përse? Përse presidentëve amerikan? Shisha, nëse ne nuk e krenohemi, nëse ne nuk e plasojmë atë krenari tonë nacionale, që është veshja jo nacionale, edhe që leshe ose plisi, e kur do të bëj këtë punë? Po se asë është mirë, unë nuk e kum lidhë me këtë një gjare, mirë po që tash polidhët që me nëgjë shumë e prim i mirë, sepse sërbët veç kanë fillu me në të thëmë kushtimisht një ofanzivë që të kërkojnë nga UNESCO-ja që të pranojë që leshe ose plisi është e tyre. Në më kjo është një veprim me në mesu milione që ne du t'i plasojmë vlerat tona, shumë të vjetra.